Në ambientet e pallatit të sportit të Ramazanjala u zhvillua ndeshja e rradhës ndër Mjeteutës dhe Partizanit, ndeshje vlefshme për Superligën e kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj. Duhet thënë se loja u zhvillua e tensionuar me episode të demonstrimit të forcës, ku spikati indiferentizmi i arbitrave që i lejuan ekipit të Partizanit të luajnë rënd në adresë të Teutës. Pas periodës së parë, ku kryeqytetasit fituan me 2 pikë diferencë, bregdetarët komanduan në dy fraksionet e mëtejshme. Edhe pse Teuta luante me lojtar mangët, megjithatë djemtë e detit me shpirtin luftarak që i karakterizon, menaxhuan tërkohën situatën duke i dhënë qytetit dhe tifozërisë dursake fitoren e rradhës. Të javë dursakët poshtën në shtëpinë Partizanin në shifrat 92-81.